Ne kemi ardhur qysh nga viti 99. Blemi pak shtëpia Xhares, vjetra. Ato me zero mashtë në kohë. Ashtu kemi jetu gati, mos them ja 10 vjet. Shtëpiat vinin gjithmonë duke u shkatru, duke u rënë. Po si u vendosën në kontakt me fundjavë ndryshe? Me anë numri telefonit, e kërkoj nusja. Edhe u përgjigjen ato me njerë. Në thonë ndihma me ushqime herë. E panë më thaj se në çfarë gjendje ishte shtëpia jonë, edhe vendosën na ndihmonin. Nis me fundjavë ndryshe operon ditët e javës duke verifikuar familjet në nevojë dhe në fundjavë ajo ndihmon familjet me ushqime dhe të mira materiale. Ne një ditë, një të shtunë, bashkë me një bamirës që ndihmoi në kontribute me ushqime dhe të mira materiale, erdhëm tek familja e zotit Atletik Qershori dhe pas vizitës që bëm në shtëpi dhe ndihmesës tonë, ne pam problematikat e shtëpisë, që ishte një shtëpi totalisht e rënuar, ku dita ditës ato mund t'i zënte brenda dhe të ndodhte një tragjedi. Pasi ne publikuam rastin në Facebook, atëherë vëshuan një lumë mesazhesh për t'i ardhur në ndihmë familjes Qershori. Disa ishin aq shumë mesazhe sa që nuk mund t'i arrinim dot t'i përgjigjeshim të gjithave. Dhe më pas vendosëm që duhet të bëjmë diçka pak më të madhe për këtë familje, sepse rrezikohej me vërtet jeta e 8 pjesëtarëve që ndodhen këtu dhe e 5 fëmijëve. Pasi shtëpia u shën me gjitha totalisht, e kemi ngritur nga themelët, duke kontaktuar Fadroma ose çfarë ishte e mundur, dhe më pas u realizua domethënë me shumë mund dhe për shkak të rrugës, të transportit të kamionëve, u realizua kjo shtëpi që është shtëpia e familjes. Te kjo banesë u organizuan dhe shprehan dëshirën 40 vullnetarë, të cilët 30 ishin vullnetarë të fundjavës ndryshe dhe 10 ose 15 vullnetarë ishin komshitë e zotit Atletik ose dhe kushuritë, që çdo kush me atë fuqinë e vet që kishte na ndihmoi që të arrinim të ndërtonim të shtëpinë. Duke marrë parasysh që kjo shtëpi ishte shtëpia e 12 brenda vitit 2016 nga ana e nisës fundjavë ndryshe, kjo ka qenë shtëpia më e vështirë që ne kemi realizuar. Kjo për shkak se terreni ishte shumë i vështirë, rruga e transportit ishte shumë e gjatë. Kjo ishte domethënë pjesa që na ngadalsoi më shumë dhe na vështirësoi pak punën, po me vullnet të mirë mund të arrijë gjithçka. Po në fund mund të themi që kishte një frymë solidariteti të gjithë komunitetit, duke qenë se edhe vetë thej që kishte shumë mesazhe të cilët u ofruan për të kontribuar për këtë. Absolutisht që po. Ka pasur mesazhe dhe ndihma edhe nga diaspora, edhe nga shtetet fshinje, pra jo vetëm shqiptarët e Shqipërisë, por edhe ata që jetojnë jashtë shtetit. Kështu që ka pasur shumë solidaritet, sepse një shtëpi e tillë me këto përmasa nuk mund të arrihet bëhet për 2 muaj gjysmë, nëse nuk do kishte solidaritetin e duhur dhe ndihmën e bamirësve të shumtë. Kontributi ka qenë edhe nga njerëzit e shtresës të mesme, siç mund të thuhem, bile nga ata ka qenë edhe më shumë kontributi, sepse ata kanë pasur vështirësinë në jetën e tyre dhe ata kanë qenë, domethënë, dhe janë kontribuesit më të mëdhenj të nisës fundjavë ndryshe.
Si u ndjet pasi e pat që shtëpia ishte ndërtuar nga fillimi? Ju e pat në fund apo jo? Pa, Si u ndjet? në duk si pra. E kishit menduar ndonjëherë që gjithë komuniteti do mobilizohej dhe do t'ju ndihmonte? Ja se besoja atë gjë. Më duk që e çuditshme.